Serda të trokit më shije, mirë Serda, për ju që keni ardhë për të parë. Ky është Chef Brentoni, është shefi trokit, mirë se të gjeta. Mirë se erdhe, kjo është Sara. E dini kush është Sara? E si një flutur sot. S'po e them fare se kush je, s'është e kotë të them se kush je. Ej, po ha, ha? Si të duket atmosfera sot në këto këngët? Atmosfera shumë mirë duket, është tamam fiks kur tjetë e Brentoni. Po të inspiron pak që... Fiks, po bëj pispili. Sot është e Einte, është pjata e publikut, o duhet son ju që nuk e dini, ose që ende nuk i keni shkruar Brentonit, nëse keni një recet fiksim, le themi, apo keni qef të shihni se si gatuhet një pjatë e cila ju kam betur në mëndje, mund të shkruani në Instagramin e Intv ose Brenton Spahiu, tek Instagramit i personal, dhe Brentonit do të gatuaj për ju në ekran, gjdo të Einte, sigurisht kur nxjerrim video në rrjetet sociale, ju bëjmë dhe ju tag, ju falenderojmë. Sot kemi zgjedhur pispili me presh, bajame dhe gra. Sot s'na kushton, ne s'na kushton gjë që të bëjmë pjatë biles, është gjë akoma më mirë se jemi më aktiv me shikuesit dhe e shohim se ku i kanë dëshirat. E themi kush e ka zgjedhur pjatën e sotme? Tezja. Tezja jote? Yes, më bërë një sfidë. Se kishe bërë pispilin në shtëpi dhe më tha me baza që se bërë pispilin atje. E pas ka marrë sfidë personale me Tezën, mirë, përshëndesim Tezën dhe Brentonin. Të gjithë e dim që pispilia do diku tek 40 minuta në furrë. Kështu që unë do sjell një version të pispilisë. Pra, se unë kam parë që... Ja, nëjësit pak... Dë bëjmë në këtë formë... Në me thënë këtë djallë, mirë që po gatuan një nga pjatët e mija më të preferuara, me gjithë se po e bënë me preshë... Edhe në këtë formën... Po, po në e silë kështu me kursim... Më delikates, më fine... Këto... Edhe për fëmijë... Po, sa nga këto duhet të hajur që të nga të mija... Po, ti një nga këto po të hajë e më se më regu... Po të shofë është dhe gogja e thellë, nuk është... Kjo është akoma më... Kjo është pak më po... Më delikatë akoma... Po si edhe një pispili versioni në restoran 2019... Shërbem për tartë, apo nëse do bëjmë pispilinë... Nuk do bëjmë tartë, që që mos nga të rohoni... Mirë, shojmë pak recetën e ekran për të pasur një ide për masë të ingredientëve të kësaj pispili e moderne që puna bënë sot Brentoni. Atere, pispili me presh, bajame dhe grana për 2 persona po gatuajmë sot dhe ingredientët i keni të listuar si më poshtë. Ju duhen 500 gram miell misri, 250 gram kos, 400 ml uj, 1 kg presh, 50 gram bajame, 150 gram grana dhe kosë e totale gjithë pjatës është 300 lek të reja ose 3000 të vjeta. Atër, kjo është... Nuk dhe ishte dhe një pjatëshme kushtueshme. Kjo është receta për një pispili, po themi një tavë normale. Unë normal do të bëj më pak, sepse do të bëj 2-3 sa për... Do të ndajmë. Që që për njësim, ti të kam në një punë aty. Unë është që më ke afruar bajamet. Bajamet kanë ditë shka? A i varen më qitë më të këtë qafë, si është në shmeja. Ta amas në dojë dhe të dojë, këpto. Mësë jëtë gjithmonë mua frutat e thata, po më të arje. Të lutëm lërë e gjallë, të lutëm. Më li një kogër tjera, s'ka gjë, një kogër më ndaj në 10. Qarë të bëjtë një këtër bëjameve t'i coptoj? Duhet t'i grishë, sa më shumë kesh mundësi, mjerë me Terezi. Vërtet? Oke. Me thikën e ke? Oke, ndërko. Kam një super thikë. Ke marë mjëllën e misrit, dhe në një tasë, qeq, alumin, si të keni më përmbarë, plastik, duhet të hapim mjëllin të bëjmë një apsirë boshe. Prit të pengon gjë aty ku je? Jo, nuk më pengon, kemi bërë një apsirë boshe në mes. Ndërko, në kraun tjetër kemi bërë gati preshin, mund të hedhim dhe qep njoma. Shof që ke hedhur vaj aty, qëra tjetër? Po, kemi hedhë vaj liri, krip piper. E kemi marinuar, kemi shtypur mirë. Pas kemi marinuar preshin. Oke. Ndërko, du të kemi dhe ujtë të nëzet nga kraun tjetër. I, po, nuk du të alësh pak në nëzet cilë e temi të kënjishë apo të dyshë, sa për të mosungur nëzet cilë? E ka marrë, e ka marrë dhe valin që gati duke u zirë. Atër, mililitrat që du të hedhim pjesë në ujtë, varion diku tek 250 mililitra. Unë e mbas me sy, ju mund të masni dhe me gota, nuk përbën problem. Po, sa është një gotë, letim një gotë normale? Një gotë normale është diku tek 200 mililitra maksimumi. Pa e kalu 250. Po të marrin për shumë ato kanacet e pijeve që janë 300 ml, mushi një gotë e ca. Një gotë e gjysë. Shku që shkon diku tek 110 dhe 200 ml. Si të duket bajame? Janë mirë kaq? Shumë simpatike. Shumë simpatike janë? Po. Oke, ndërre. Besës dhe jenë dhe të shishme. Po i bëjt gjitha kaq simpatike, pra. Shtojmë ujnë. E shtojmë. Nuk e shtojmë gjithën për njerë. Dë shkojmë 2 garuzet vogla se 1 garuzet madhe. Oke. E Dojta mërëmi me kujdes. Se tharë, Mali, që kjo do ishte pjata e fundi që ti do gatuaje, nëse do kishe 1 milion receta, do ishte 1 milion... Po sepse po mundohem që
ti shpjegoj dhe njerëzve që të ecim me pjatat, duke ditë që pispilin, po themi, më brezi i mamit tim ose një më të mëdhej i prindërve e din se si bëhet pispilia, e din se si bëhet një byrek i mirë. Nuk kemi këtu për të mësuar aty brezi, ama nuk e mësoj dot. Por kemi të rinj që na shohin, kemi të rinj që na shohin, kështu që kanë mundësinë që të mësojnë. Është ajo shprehje që gatimi i gjyshes nuk ka të krahasueshme, kështu që është realisht. Është zvendosur as sa do ta bëj unë nuk e bëj dot më të mirë se ato. Sigurisht. Ka një ndryshim shumë drastik. Unë mund përpiqem vetë teknika të reja, po shija fund fare ngelet. Ke pyetur gjyshen tënde se çfarë i hedh pjatave që ju ka pas bërë të mira? Ma do menje që thjesht e dashurohet atë punë që bëte dhe e kushtote vëmendjen plot, nuk është se e bënte thjesht për ta bërë. Po, shumica e firmave, sidomos sot, ndoshta nga faktori kohë, të gjitha kanë kohë për të gatuar me terezi. Po, kjo është vërtet. Nxitojnë dhe gatuajnë vetëm sepse duhet të gatuajnë, se është familja që po pret drekën ose darkën, që nuk kam se çfarë bëjnë. Po më përpara ndoshta ka qenë kjo kultura që jetonin disa breza në një shtëpi ose kanë qenë familje madhe dhe disa shkonin punë, disa kishin gjithë ditën në dispozicion për të gatuar dhe ka qenë më thjesht. Po të shohim edhe emisionet për shkakun ka shumë emisione që bëhet me brezin që ka qenë më parë. Po ta them sinqerisht, vazhdoj akoma surprizohem që çfarë pjata është bërë. I shoh. Po, realisht i shoh. Edhe më vjen mirë që akoma e mbajnë atë gatimin e vjetër klasik. Nuk heqin dorë, është gjë më e mirë që mund bësh. Dhe thon nga ty që ke shef pjatat moderne ose mundosh që ti modernizosh pjatat. Sado, un jam rrit tash me atë gatim. Sigurisht. Në gjithë ose pak të mbrezi im, un jam te 26 vjeç dhe jam i rrit me atë gatim. Sado të themi. Sa e bëu që kam un para temë. Me gjithë se duke mi njësoj. Po mirë, më ka që plak më bënë mu, i rrimi jo. Ama mirë se 4 vjetë nuk jam pak tani. Edhe pse kam fillu duke mu thinj mjekra. Di thjesht kam unë vështirësi për të kupër të pranua që po kaloj 28. E shiko, kur ndryshoj prefiksi është akoma më e vështirë. Prefiksi them kur bësh me 2 shpara ose me 2.5, me 3. Kështu që kalojnë shpejt. E, Brenton, se po shajm hallet këtu, për njeriu janë të gjitha. Për njeriu janë të gjitha, mirë e keti. Ok, rikthehemi tek pjesa e gatimit, si gjithmonë mos harrojmë duhet të argëtohemi kur gatuajmë. Nuk duhet ta bëjmë gatimin se thjesht na merr uria dhe hajtë ta bëjmë kot. Pastaj për çfarë më ke ti mua këtu? Më ke edhe për një dorë muhabet. Për një dorë muhabet. Ke vetëm për të prerë sa bajame. Ok. Dihet që pispilia vjen një mas e trash, nuk vjen një mas shumë e, po themi kremoze, paktën për momentin, sa i hedhim ujin. Dhe mund të shohim që me ujin tash e kemi mbaruar, nuk na duhet më. Unë e di se si po i rezistoj këtyre, ta dish. Më beso, qëndroj fort. Nuk e di këtë djalë, ndoshta edhe po më sfidon durimin, ose po më forcon atë instinktin e pundimit, më duket. Po që gjë mirë ajo. Më jep gjëra që ti e di që unë do i pickoja, ose do i merja. Po ty do të vi tur po e preke. O, zonë, do të vi tur pëtët. Okej, po të shojmë, kjo është një mas e fort dhe shpërbëhet. Po. Vazhdojmë me përzirjen dhe do i shtojmë kosin në mënyrë graduale. Kos do i shtojmë, po themi sipas një recetës time, i shtojmë kos aq sa ne mendojmë që është e mjaftueshme. Si fillim e nisim me një gjys garushde ose një gjys një garushde të plotë nga të voglat. Përzim. Ti thua s'kam parë kurrë se si bëhet pispilim, megjithëse e kërkoj shpesh në shtëpi. Zakonisht njerëzit që bëjnë gatime tradicionale në shtëpi kanë kohë dhe merren me terezi, duke ditë që për shembull pispilia, përveç pjesës të furrës që rrit 40 minuta, do dhe përgatitet nga krau tjetër, kështu që të shkon minimalisht 1 orë çerek. Ua prit, un kam bler spinaq dje. Teze, nëse po më dëgjon, bëj pispili se kur di shtëpi tua pispili. Ja, filloj shef. Është shumë e thjeshtë, kalo kështu, njëra pas tjetrës. Ke marr një rasë vezësh për më mirë. Përzim. Hajde, tani muskujt e Brentonit janë aty për një arsye, duhet ta dëshmojnë funksionin e tyre tani. Unë s'do bëja dot kurrë atë. Pse? Duket shumë e vështirë për të bërë. Nuk është shumë e vështirë. Okej, okay, marrim pjesën anësore. Do kushton të ca djers. Përzije mirë që të integrohet mirë kosi. Zakonisht pispilin e bëjnë dhe me, si që tha Sara, me spinaq. Bëhet jo, dhe me... Po le themi shumicën e rasteve është me spinaq. Bëhet dhe me spinaq dhe me presh. Sigurisht. Kështu që unë po e sjell ndryshe, nuk po i he spinaq, duke qenë që edhe spinaqin e përdorën dhe djesë si asortiment. Brenton, për kur të duheshin këto bajame të mëse, 2024? Jo, ti s'ka gjë, merë me të rezim, ose vritë mirë. Do hedhesh prapë të i tasi. Mirë. Okej, okay, përzi mirë, hedhim dhe një dorë tjetër. Si na duhet pak më e lëngshme.
Kjo është akoma një mas, po themi gati homogjene. Po gatuan një ëmbëlsirë mua ti mat ç'po bën. E jep ajo ideja e mirit misrit. Dhe ëmbëlsira shpresojmë që një ditë do na vinë me një të bëjmë, kështu që okay, përzijim prap. Hedhim tani. Brenda çfarë mase duhet ndalojmë ne? Kur duhet ndalojmë se hedhuri kos ose ujë? Ja, bëse se jemi në masën e dur, e shojmë pra. Kjo është masa e dur. Duke si brum krepi. Pak e shumë. Edhe mund ta përdorësh brum krepi me miell misi. Okej, okay, shtojmë pjesën tjetër. Do sigurojmë kjo në fund, tash e ka lëshu ujë. Ne do marrim pjesën nga lart dhe do mundohemi të heqim sa më shumë ujë. Ah, okay. Kjo është e marinuar me vaj ulliri, me krip, për t'i dhënë sa më shumë shije. E marrim, shtypim. Pra nuk është presha që shitni aty. Shojmë që del ujë, shtypim. Mund të shtonit edhe qep të njom atë, Brenton? Një qep njom, jo por. Shumë. Më jo në sasi të madhe sa preshim. Mos të mbysi preshin, okej. Okay. Japim sa për shije. Mund t'i vim edhe spinaq. Kështu që bëni kujdes. Shtypeni gjithmonë, mos e lejoni ujin që të shkojë tek pjesa e brumit. Si po ja del? Ja, si shumë she. Po mundohemi. Po mundohemi që t'ja dalim pa prerë ndonjë gisht. A më çuna mos e tallni tani. Okej, okay, çuna thjesht janë kurioze si do dali pjata. Sigurisht. Duan doli në çik pispilin në fund çuna. Ha? Çuna do të milion. Do të milion çuna me bë pispilin. Okej, okay, pastrojmë duart. Hajde provojeni një herë tjetër këtu. Hajde ne. Nuk është e vështirë të bësh pispili, ç'është realiteti po themi. Nuk është ndonjë vështirësi e madhe, kështu që. Po pispilin në ekran si është ta bësh? Çiko, çdo gjë në ekran ka një çdo gjë në ekran ka një efekt tjetër. Sidomos kur je edhe live, sepse margji gabimeve është shumë i vogël. Kështu që do të jemi kujdesshëm. Kështu që nuk na shef njëri, ju në shtëpi pak nuk e shef njëri, mua më shikoni dhe duhet të jem sa më korrekt. E përzijem. Mirë. Shiqeta një metodë të re. Nuk po e bëjmë kështu, jam këtu tani. Okej, okay, jemi mirë me minutazhin. Jemi. Ne do t'rregojmë pjesën se si përpunohet. Pastaj pjesën e furrës dihet është s'është ndonjë vështirësi, thjesht e hedhim në furrë. Sa minuta do ta lëmë në sa gradë Brenton? Atëherë, pispilia në momentin që bëjmë tavë do diku tek 40 minuta. Po prapo ne kemi këto format si tarta të vogla. Që ne do të sjellim sasi më të vogël edhe minutazhi do jetë më i ulët. Ose aty ku bëni muffins ose kek të vegjël nëse keni në shtëpi. 50% e 50% e pispilis bëhet direkt siç është pa i shtuar gjë lart sipër, 50% tjetër i shtojmë pak miell mjesri sipër. Në rastin tonë do i shtojmë edhe pak grana, që t'i japim një kore akoma më të mirë. Ah, shi grana. Ndryshe nga grana që e përdor edhe dihet që na bër ato skaljet. Po. Ndryshe nga pispilia e vjetër që përdoret djath i bardh, ne do përdorim grana. Ti sjellim pak më ndryshe. Okej. Okay. Po pëlqen shumë djath i bardh. Hedhim pak krip. Po tani që hodhëm krip, duhet jemi çikut kursyshëm me piper. Do të hedhim një mesatare, po themi. Duhet të jemi pak balancë tani. Do shtojmë dhe një kokor vezë. Si që është, e tëra. Nuk e të vetja si fmi me këto obrën të më parkutojmë këtu. Kështu që ja, e gjeni dhe një shumë gjë, një, po themi një loj, ku mund të cilë një fmijët edhe të tjeloni t'i pus një... Jo, për të prej bajamet jo, të jam pak të forta. Jep diçka për të ashtypë, nuk mund të apresin, jep diçka të që të ashtypë. Po, diçka për të ashtypë për po. Jo, për zinë vizën. Ua kemi thënë, le të bëjnë si kur janë rritur. Thjesht ideja është që ne të integrojmë më shumë pjesën e fëmijëve te gatimi. Sa më pak cilar, më shumë gatim. Mire këti Brenton. Pse ka dalë moda re që. Sa po lëshove një mesazh shumë të rëndësishëm, më pak telefon, më shumë ushqim. Ne si mi rrit me telefon. Nuk është mirë dhe është shumë ushqim në fakt. Ah, rëndësishme që ti di zoti vetës. Okej, okay, përzihim vezën, mirë. Tamam, Brenton, se kur del je student, pastaj edhe del jeton vetëm dhe nuk di të gatuash. Përfundoha si faqe dhe lagja. Po mos më pyet se dy vitet e para të jetesës time këtu kanë qenë të tmerrshme. Derisa u detyrova që fillova të hap YouTube-in edhe ti shihja këto receta një nga një. Realisht nevoja të bën që ty të ecësh përpara. Po normal, gjithmonë nevoja të mëson. Okej. Okay. Përdorim spatulën mbas e kemi lar, e përdorim për të marr çdo pjesë të tasit. Themi ansore. Okej. Okay. Hedhim granën. Po më duket e përjetshme kjo puna këtu. Brenda. Po jo mirë, bo, mos u lodh më. Je shumë mirë. Shtojmë diku tek një grusht grana, pak a shumë. Okej, okay, shifni si i kemi bërë tani.
E mendo të shqipis pilin me granën brënda, së shi e jep. Po imagina të bajame. Edhe bajame. Ta shi, do përdorim 60% dhe në 70% bajameve do jedhim brënda në 5 pili, 30% tjetër dhe e lejmë lartë. Pra qërekun. Qërekun. Okej, ta hejsh këtë ta gjerën, nuk duat të shumë. Falim ishe shumë. Ishe shumë e shpet, e duruar, nuk e di si s'ke përfundu duke hëngrën e një. Nuk e di, e di umë pëse lëfak, e di. Sepse para se të filonim hëngra 3-4, kështu pa një. E hoqë i fiksimin. E hoqë anepsin, mirë. Ju vazhdoni të telefononi, mos harroni që duhet vazhdoni të rezervoni telefonatën tuaj në 06-19-92-92-646. Numërin duhet a keni pas pak edhe në ekran, vazhdoni që telefononi. Vetëm pas pak ne do të luajmë, hajde kalo, nuk ka problem. Faleminderit. Në orën 12 fix deri në 12:30 është pjesa e parë e kuicit, nëse nuk arrini që të na kontaktoni, që të kontaktoni me ne në atë orar, ju mund të merrni sërish në 13:15 deri në 13:30. Në fund të emisionit pas sfidës në kuzhinë, shohim pak tre filmat shqiptar. Nëse keni një ide për tre titujt e tyre, na merrni në telefon dhe jani të bëheni fitues. Shohim filmat. Okej, këta ishën tre filmat qiptarë, shojmë edhe personajin e Pazo. Erdhe! Bashkë me Marveqin! Erdhe! Prit, një sekundë! Të të ndimoj me personajin e Pazo. Hajde, okej, mirë në thuaj. Me qënë se gjithmonë unë them dhe një të dhënë për këto, po hajde sot për i thua ti. Po jo, i ke thënë që në mëngjes. I kam thënë këntare huaj. Sa pak e latë të tuna. Gjanë, po pra bam. Sa pak e latë, 20 sekunda. Hajde. Këntaren është e huaj, këndon shumë mirë, na bën të kërcej me rrimën des. Një prune, me thokët pa ka qurella, më duket mua? Po, këtu po. Vëndisaj është nga vëndet që prodon shumë muzikë të mirë dance. Pra, u kuptuaj që është, në okej. Nga është, atë nga periu. Po, njavë tani se e morëmesh. Ata the mund, se ma u që menja. Se unë e di. Thuaj shumë. Shërë. Ma s'ka problem se nuk e themi. Nuk e them. Momentin që kemi qef, a mundet edhe unë dhe Sara të mbushim nga një kup? Të parën e mbushti? Mund të mbushtim, po. Ta bëjo tjetërën? Mund të bësh. Pas ke bërë pispili për gjithë lagjën, në thoshtë në najon. Po, shtrojnë në tava të që të ngellë, nuk ka problem. Sa Johan ka Sarë sot? Nuk është se të gjohë, unë gorë të pispili, ta thashtë në këndim, po. Më falë, se pinkun duhet ta bëjo pinkun. Kujdes, mos të derdhet. Jo, jo. Pak për e sigur të është në mbushtë dhe në dalim, po. Jo dherë në fund. Jo dherë në fund. Oke, mirë. Jo dherë në fund, ka shmirë është. Por unë jam i bindur. Unë jam i bindur që ti, si një djallë për shpi. Jam mbushkët, se kjo është dhe i kjo formë që duhet mbush. Jo. Jo. Do atë tjetër, po pse? Jemi barabart, pra. Oke, s'ka gjë. Unë jam shumë i bindur. Ja, shef që u bërë e pis. S'ka gjë, që ti si një djallë shumë i mirë që je. O, zotë ti ma. Gjithë të pjesë dojnë e vendosësh në diku tjetër që të më të shkaj dëmë. Sigurisht. Ja, të mësojmë edhe të kursejmë pak. Ja, bëjë që e ti nusa së shpis. Jo, shumë të. Ja, nusa. Si të duket. E mbëlsirë. Do hamë mbëlsirë pisë në vizishë. Shkolla e dorën, shkolla e dorën. S'ka gjë. Okej, do mbushim edhe pjesën tjetër. Interesante, kreativitet, 4 format të ndryshme, sigurisht është e thjeshtë të gjesh në Tiranë në format, kam shumë që zotë, na duan Sara. S'ka që? A, pas kemi prape? Do i përdojmë. Po kishte format të tjera, sigurisht. Hedhim dhe pjesën tjetër, shpreu. Mos harro. Në format të arushe. Ja, një sekundë, se kam një sugjerim. Ma shto. Atë tavën e bardhë që është aty, mu tha vendosësh poshtë dhe këto format i vendosësh lartë. Moj Sara. Shiko. Nuk të bën mirë pispidlia e të pruar, një roz do hash dhe kash. Mjaft. Okej, hedhim shtresën e granës. Po dhe jame të Brenton? Ore, e pesa koka lova unë për ti grina të bajamet? Ja, pritë se do të... Edhe bajame do jedhim. Edhe bajame do jedhim. Më përqenë që jeni duke parë pispilit më të veçanta në ekran, të pak të se në basë e lajtë këni rasistur diku, po në format të ndryshme, për masat të ndryshme, për mbajtja ishte po ndryshe. Arëktimi, ka të bëjë shumë dhe pjesë arëktimit mes... Okej, ti bëmë pispilit, po thjesht duke asilësh dhe një form tjetër. Imaginë, Brenda një super serios dhe që... Ajme se erë dhe tjetë në mësosh arëktimin. Shefi, atë shojmë pak recetën,
të thonë njerëzit ç'është kjo ëmbëlsirë dhe në fakt është thjesht një pispili. Mirë, hajde lexoj Ermals, meqense herën e parë lexova unë. Për dy persona, Sara, ne kemi 500 gram jetë misri, apo? 250 gram kos. Bravo ti. 400 ml ujë. Aha. 1 kg fresh, 50 gram bajame. 150 gram grana dhe kosto nuk duket aq para mëse. Absolutisht. 300 lekë reja ose 3000 lekë vjetra. 3000 lekë vjetra thot Chef Brenton, ja kushtohen edhe arrat bajamet në saktësi. Bajamet mjaftu se arra. Bajamet që Sara Gjordeni. Është mango, është mango. Vape, vape, gjysëmore u lodh të keqë për vetë gjitha. Do shtojmë pak vaj ulliri sipër. Po. Sa minuta i linim Brenton? Atëherë, unë do i lej diku tek 15, maksimumi 20 në 200 gradë. Okay. Atëherë, 15, maksimumi 20, se nuk je këtu dhe më thua mua e zonë para kohe të piu e zeza. Një sekund, të shojmë orën fix se kur do t'i fusi në furë. Sa kreative jemi, unë do vdes për ty, vajtë më rëcendarin për të parë minutajin. Direkt, direkt, është 57 ora. E shtypim pak pjesën me duar. E para si kur pati shumë mas më duket, të provet qik me e, para. E, të provet qik me të para, po s'ka gjë. E ime ashtë shumë mirë. Edhe ime, moj. Marim një gotë ujë. Kjo bërë e piste gishti. Po ujë, për që farë? Në tavë që të ndimoj të marri pjekin që duhet. Uaa, okay. Sa e, thjesht sa të bën një shtres me ujë, jo shumë. Okej, okay. A mundesh ti për herë të fundit ta vendosësh pak tavën bi pjatur, okay. Ta shojmë edhe për së largu formën, ose okej, okay, mirë. Është pak e sikletë. Kjo është, se kam ujë këtu, okay. Kjo është përfundimi, përfundimi, pjesa parë se të fusim në furë. Me që edhe me masën ujë të dimoj të furë, hajtë. Okej, okay. E vendosim furë. Ah, shista djallë të mirë, e kemi Ermali. Shumë, faleminderit. Kujdes, mos digjeni. Okej, okay. Kjo pra është... Hajde, Çuna! Teamwork! Ah. 200 grad, deri në maksimumi 210 grad, për diku tek... Tani... Maksimumi 20 minuta. Unë nuk të dimova kot, ti do rishë këtu të ndi. Ashtu dhe. Unë po shkoj prapë të nuse e shpis, na bëj shpejt e shpejt një rezume, ti e di. Se qëfar bëm, do të jemi në kuis, dhe me siguri zonjat, zonjushat, do të na bëjnë lëmsh. Atëherë, rezumea, fund fare, brumin e pispilis që bëdhe me mjell misri, ujnë nëzet, do tjetë se zbë ujnë nëzet. Do shtojmë një kokurvez, mos haroni, pjesën e shpreshit, mund të zëvëndsoni, mund të jidhni dhe spinaq, mund të jidhni arra, në vënd bajameve, që ose se keni qef, mund të eksperimentoni edhe me stikat. Marinoni para preshin ose spinaqin që t'i japë akoma më shumë shije të fortë, mos ngeli shumë pa shije në mes. Ne mbani afër fëmijët, ëh, është një mbani afër fëmijët, është gjë e bukur. Edhe ato forma si qyteti që the një formë, ndoshta edhe arush ose ylli. Arush. Nuk është pispilia ka të mirën që mund t'i japësh formën që ti do. Okej. Mund ta bësh dhe muffin. Po pra. Ne kemi forma muffin, në fakt ne kemi forma muffin. Ne po të kishim po të kishim shtu pak maja bire ose se e mora diçka, do fryshë dhe do bëshë si mafim. Këtë unë gjë nuk e du, sepse është mërë tjetër formë, është pispili, nuk duhet të bëja. Nuk duhet të transformojnë fare. Kaloni imaginatën, shfrytëzoni imaginatën tuaj, të fëmijëve, familjarëve, kë keni në shtëpi, çoni gjithë në kuzhinë, trokisni me shije, dhe mësoni një recetë të re që e gjeni pastaj në YouTube. Ikim ne? Pa tjetër, ikim shemi pas pak në quiz, mos harroni, vazhdojnë telefononi. Përdora po themi dy forma pak të ndryshme se është dhe efekti kohë. Thjesht lërin të piqet ai sa duhet, mos e nxirrni para kohe. Besoj se me thik të po, po tjetër. Se e di që kjo është nga. Hajde, jep shpejt, shpejt. Ose e bukur. Tani më fal që e kërkova ta cop zosh. Po sigurisht që të të fali. Si thua ti hapësh pak që të vetë duket Brenton? Ej, po që ka bërë fantastike, ë. Okej. Okej. Të lumshin duart çefi. Kisha të drejtë kurse që ne do mendonim që është një ëmbëlsirë. Po pra, duket tamam si muffin. Bravo, Brenton, shumë shitur. Kjo është fantazia, po doni fantazi. E pashë kishte më rak edhe temperaturën e furrës, po edhe pastaj kur e nxore, duhet të piqet po, me kohë. Po, siç e thash, ka dy etapa, si më thon puna. E para është pjekja baz, pastaj hodha pak kos, pak miell misri që t'japi një shtresë akoma më të mirë. Do të kërkoj, teksa ne jemi edhe gjatë bisedës në tokë, që edhe të tjera ti vendosësh në një pjatë tjetër dhe i shohim pastaj në sfidën ti kemi pjatë okay. Edhe për okay, social media. Okej, super, bravo. Ja pra, nuk ishte ndollu, por ndolli pispilin e këti njeri ju e hëngri Dasara. I përqeju Dasara së pispilia jote? Ngordi mas pispilis. A i përqeju e? Qa pispilie pas ka kërë? Ikumenja. Ikumenja. Shefi, me qëfar do na pispilosësh? Na pispilosësh? Do të pispilosë dhe jote me... Na tuaj. Filetovici. Okej.
Akoma njerëzit nuk është se ka kuptuar mirë, po themi pjesën e pjekjes të mishit. E vazhdojnë e thajnë, vazhdojnë e gatujnë keq. Kështu që do japim akoma një shembull tjetër. Përpara se ti të mbarosh, a mund të them që unë nuk e kam më një fileto? Se nga mua nuk kanë çfarë mësojnë më, domethënë se. Jo, do ta sjell në tjetër formë. Edhe ti mos ta thash. E rëndësishme është që mos thash mishin. Po, patjetër po shëndosë tjetër formë. Dhe shoqëruse keni spes kuq, spes jeshil që sillen mirë njëra me tjetrën sepse njëra është pak më ëmbël, tjetra pak fshihet më fort, edhe saç domate. Në një shoqëruse prej specat dhe saç domate. Atëherë unë do ta bëj. Bazash mishi, si më thënë. Në formë ragu, le të themi. Radhën e veprimeve? E di. Radhën e veprimeve na thua ç'do bëjmë? Skuqet mishi. Okej. Okay. Le të qetësohet. Pastaj përfundojmë pjesën e specave dhe salcës. Okej. Ato janë nuk janë vështira skuqen. Gjithë sekreti është te mishi. Te mishi. Salca si e ke menduar? Saç domate. Okej. Okay. Mbasi të ke skuqur specat. Okay. Shumë e thjeshtë. Është një shoqëruse më shumë për më tepër tek mishi. Që mos ta lejmë thjesht mish. Mi do kemi si gjithmonë, edhe Sara, pse ju mendoni që bëjmë enkas, por jemi në dy format të ndryshme. Sara mund të bëjë diçka tjetër ndryshe nga ti. Aha. Ajo mund ta sjellë të gjithën, po themi në fund një tavë, me që e prej bashkë. Prandaj prapo them. O po e mendoj unë, ja. Ta sola dhe tavën, ta kesh. Kurse ti normal ke bërë detyrë të bësh edhe filetën atje. Okej. Okay. Mos na zgjenje. Kosto sa shkon? Diku tek 300 më pak. 3-400 ndoshta. As 400 jo. Jo. Sepse është sasi e vogël mishi, 2-3 speca nuk kushton asgjë. Po mirë. Okej. Okay. Ndërkohë, mos haroni që ne do të luajmë së bashku edhe në 069 92 92 646 letrën e duar. Në numrin tonë të telefonit, ti ke këtu, ja. Okej. Okay. Kemi dhe picet. Që të sohuni. Po, se shumë e shumë si për tjetë. Është letër duar është njërës. Kjo është për pastër ti. Nuk e kështoj që problemi kam. Në rak të pjesën, por tek sa Sara ka filluar me mishin, unë po pres të bëhet. Si e provojnë që ti ka një shenzet? Ja, kështu e përshëndesin. Po, pra, mos e. Po, do t'jabit zhurë, mos i. Unë atash direkt që lërë se ashtu. Mos i formo kesh njerëz nga krau tjetër. Jo, jo. Nuk hidhet, nuk preket mishi. E kalova në qendër, më shef, ja ta shikoj dhe regjia, e kalova në qendër, më vjen keq tani. Ja. E kam dorën me vaj, mos u mërzit. E pashë se ç'është temperatura, por ky, si një mistret që është, ma mori, tha ku shkon. Lëre tha atë. Mos informojmë keq njerëzit. Momentin që tigani s'është gati, mos e vendos mishin, sepse vetëm thith vaj dhe nuk hahet. Po. Kështu që bëni kujdes. Hajde, hajde merri pak herë këtë mish që po gatuaj unë këtu. Mos e sa kam edhe piper do të shtish. Do të shtish? Jo. Me të vazhë do të shtish. Do të shoshë në insilur. Po sa po i kam hedhur tiper pra? Kjo speci im qënë ka specë për kokën e specit, i e shidi, i kishte farat dhe në skaj më të largët. Ka gjë. Dëko, ne jemi njërës të mirë, unë faktikisht, jo këto dy, që po mendoj dhe për stafin pjesën tjetër, shumë që kam fut një tafë me pjesë fili brënda furë. Bravo, Brenton, ja se kjo ishte. Se kuptova pëse bërë këto se ke në kontratë, po hajtë më. Po, kontratët e më bërë për të shkelu. Jam si Robin Hood, i pretendoj t'iki në vend tjetër të shfajsohem. Po, lërë më rëpë. Lërë më këtotiv, qa thotë. Do marrë lega qunat, po. Ishe thjesht më abiti që tonë nga bëjt atë taftë, japim lekë. A i matje po i mirë me të mira, kështu. A mundet të shtojmë specat që të aroma e specit marri pak mishë këto në një tigan, apo jo? Jo, se do të digjen specat e marri. Specat, deri në momentin që të karamelizosh, nuk e hedhë do për momentin. Po pra, se do të digjen. Vazhdo piqe ka këkra. Mos i shto më vaj, pse, ka go gja vaj. Ka go gja vaj, që do bërë të shi? Do t'i kaloj me pjesë, do t'i mbaj me, ja. Vazhdo? Që do bërë? Okej, okay, bravo, shumë mirë. Duke qenë që mishi është diku tek një gisht e pak i trash, nuk do shumë kotë skuqet. Ti qa bën? Se Sara ka fiksim këtë si gjilon në byll mishin, ka si da krahat, pastaj vazhdon karamelizimi me gjallë. Edhe letë që të thotë, është bërë mishi, pa me rak, pa vërësish mund duke 2-3 vende i kuq, gjaku hapet, mishi kurohet që duhet. Ja, tjesh më duke që ka nevoj për vaj, po t'i thua jo. Jo, s'ka nevoj për vaj. Pa ndihmon të pak Berti të api aspirimin në studio. Hajde Berti. Be useful, Berti. Si qumë punëtor që je? Aha. Ku është nga cili ka është gatu më shumë? Më shumë? Po. Si, tua për arsoret? Po, ku është gatu më shumë nga krahët? Ja, mendoj që këtu. Okej. Okay. Ja. Shtrojët e një këshu. Hidhen t'i gam. Pak vaj liri. Okej. Okay. Një maj lukë gjallë. Dhe jemi në procesin e... Dhe fillo dhe bëj... Me pjeru dhe bësh, meri lukën.
Okej. Okay. Unë po i bëj shumë të imta, se të thashë që ta sillja si form raguje. Tash i jepi me lugë, jepi me lugë. Sillë pak më thjeshtas. Tani bravo. Sa galtit. Besoj që personi që ti do kesh në krah ose ke do jetë shumë i lumtur kur t'ia bësh kët. Ashtu a? Yes. Ermaj. Shiko, lekët mbas emisionit. Jo, unë gjithmonë kam bërë Sarën në kuptimin që... Më një copë. Sa e kemi pasur fileto, kam bërë filen e Sarës, i kam copëzuar, po nuk që nga dhe ishe vështirë, nuk ja dhjetë. Nuk është, thej nga kraut tjetër, thej nga kraut tjetër, vazhdo, një dhe një. Bëj kujdes mos djegësh dorën, dhe ke pak tërë sa shu. Edhe hudrën. Djegja për të burat është. Hudrën po e për qëtu, copa. A jam, bi që je. Hudrën e bëra copa, nuk e hodha të gjithën. Atër, prit, marim një pjatë. Okej, quna zërri se më dëgjuat. Urdhëro. E, iku tani. Ku iku me? Si gjithmonë, letrën sipër. E, unë kam bërë një pushë shumë të mirë. Gjithë, vazhdo të fuqen, ulim temperaturën. Çfarë do bëjmë? Momentin që kemi yndyrën e mishit, është rasti më i mirë që mos t'i hedhim asgjë, thjesht hidhim tigan. Shtoni domatën, mos e ndani, bëuni bashkëpunëtor. Jepi asarës të parën. Një sekond. Okej. Okej. Okay. Kape. Shumë praktike. Vazhdo përzije. Okej. Okay. Unë e kuptoj që ju doni të shikoni dy prezantues që bëjnë shefi në kuzhinë, po mos harroni që Sara dhe Ermali ju presin pas pak në 069 92 92. Çfarë është se s'm'the ç'ishte kjo vera këtu poshtë? Ta mash me. Mirë. Merremi. Po pra se dua ta sjell pak të lëngshme dhe po merremi hidhë. Po ka ve një gotë atje. Shpejt. Jo, do të ndodhësh atje. Pak fare jepi shumë pak. Ja, ja, ja. Stop, stop, stop. Është gjithmonë e paparashikueshme, Sara. Bëj gati kompozimin e pjatës. Ne kemi thënë. Salcën e ke gati, nuk do shumë punë. Po, sa është po pikë. Mos harroni bazat, krip, piper, se mi sillni pastaj dhe s'kan shije pasi gjë. Mos vazhdo ta marr salcën se do të digjet aty. Ja, hoqja, hoqja. Okej. Unë po ikit e vinim, boldu tregova. Si i kam bërë këto dy? Peri. Njëri më perlë se tjetëri. Unë po e be pak pikante. Unë se kam problem, bile se kam qef. Pra ndaj them. A si shko me i bira jo, zotë të shi që vje bira. Okej, okay. Kjo ishte. Kjo ishte, Brenton. Shpresoj që Ermali ta ketë godit mirë mishin. Bravo, Ermal. Më pëlqejo kjo që bone shumë. Vedhe mos e prish. Në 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 A më kapë më YouTube-i me këto që këtoja? Jo, në fakt. Shpa mërë mënda, se t'isht për i mërë mërit. Sa me ty meni Ermali kur e unë të pjata. E po, e lejë. Ta me ndoj prapë. Okej, unë po e bëj pak ala shqiptar që këto me pak rigon. Ke lukë piru në shefi? Pas ke kam thik piru, lukë për 10 njerës, sa të duash. Edhe? Jam shumë kurios të pjatë Ermalit, është i vetëm të mishi, a e ka godit apo jo. Por e ti, mos na emocionot tani se njerëz jemi. E, zëre se ke një flet buke të thekur këtu. Këtu. Okay, po e okay? Zem, po e zem. Zëre se e ke aty. Ja, të shmangim pak me që të kemi mbetur nga okay. Pjesa e pare. Si pamje, më pëlqen Ermali. Ja, ti shoj mirë, para se ti nga të mënë. Shiko gose, se ta va dhe u kom hongër sa të dush. Po funda sugjerimi jot ishte kjo. Po jo më ti e prevent copza. Mund thash vend tav. Po po thash ta bëj ragu, nuk ka. Okej. Okay. Para se të nisë lufta, Brendo Sara. Ragu, ragu, është mish i gri. Brendo Sara, prit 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 para se. Po piqesh ata. Ata them? Po pra, po përpiqesh po që të ta përshtasja pak, ta sillja pak ashtu, po më që mësove këtë, lash me copa të vëza. Okej, okay. Ja ku morëm shpjegimin se Sara e bëri, shojmë pjatën e parë dhe të dytën dhe pastaj ti ke të drejtën e okay. Botës ti masakrosh. Si pamje, më tërheq më shumë kjo. Nuk është se kjo është e keqe, gjithmonë dhe herë doja shpjegojmë. Kur bëjmë diçka dhe themi kjo është më e mirë, nuk do të thonë që tjetra s'bën asnjë lek. Thjesht kjo është më sipër. Qoftë se kjo është 9, kjo është 10. Okej. Okay. Provojmë tani në shije. Ha. Tani provo. Zjarin. Po sigurisht është e nxehtë tani sapo dolën nga tigani. Mhm. Mirë. Të duhet katapicë? Ajo vera jo. Vera e ka ndihmuar? E ka ndihmuar, po e ka shtu pak si shihet fort. Po që mirë është.
Ju e dini kush na ka ndjeku regullisht Sara ngordh për verën. Duhet të kishe hedhur më pak. Sara ngordh për verën në pjatat e saj dhe përdor gjithmonë, është besnike. Okej. E shohim shefi? Tuaj e trot shefi. Jo dashë. Mirë. Ka dashë edhe pak. Edhe pak fare? Edhe pak fare. Është gjysë e gjallë. Okej. Ka dashë edhe pak. Nuk është se është e papjekur, po do vim gishtin, kështu është dallimi. Vendose pa gishtin. Po se pashë, po. Okej. Momentin që kjo është e nxehtë, tuk tuk, vendose më për shke. Për informacion. Okej. Është e ftohtë? Jo, është e nxehtë. Okej. Kjo do të qetësohet më shumë, do të rritet më shumë, do të merrte ngjyrën akoma më mirë. Kjo është alsangue, versioni që shkon alsangue, qetësohet më shumë dhe përqendrohet gjakun mes. Jemi mes dy zjarrave, unë kam shkuar deri te gjysma, po që okay. Sara ka si tjetër formë, kush e fiton? Keq vje, po e merë Sara, do e kështë dhëmë për shumë qefë se është më e vështirë. Kjo është më të marrë shpesh si për të pjata, ta përbosh të bëshkët. Bravo të qofë të ka rritë dhe diri kash,